domthonë është një druajtje e brendshme që të përcjell vazhdimisht se mos vallë po ndërhyjnë duhur të tjera në brumosjen e xhamatit tek ne. Po fillimisht ta them drejtën, ashtu si kurse përmendë, kjo është mision. Është një amanet që kena marrë prej Zotit të manduar që të vazhdojmë atë punë që kanë bërë pejgambert më herët. Allah ka dërguar të dërguar në tokë që misioni tyre ka qenë udhëzimi njerëzve, pajtimi tyre me Zotin, pajtimi tyre me vetë, luftimi dukurive negative këtu më radh. Kur ka përfunduar kjo mision i profecisë me Muhamedin alayhi salatu wasalam, këtë mision e ka marrëuar pastaj dietarët, xhallarët, ata që janë shkolluar, janë mësuar dhe përgatitur për këtë mision. Tash na këtu në karojisë që jemi ne pjesë e këtij misioni, trashëgimtar të kësaj pasurie të madhe që e la Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj frika kryesore është në raport me Zotin, në raport me misionin se apo ja dalim të bëjmë si duhet, apo punojmë sa duhet, a jemi të përgjithshëm sa duhet, a jemi të kujdesshëm sa duhet, apo përcjellim mesazhet e duhura. Gjithmonë e keni një frikë se mos vallë nuk jemi përputhje me kërkesat e njerëzve, nuk jemi ndoshta në nivelin e duhur të kërkesave të njerëzve kështu më radh. Kjo është frika kryesore. Pastaj padyshim ka edhe të tjera që domthonë friksohesh në kuptim pozitiv, domthonë është një druajtje e brendshme që të përcjell vazhdimisht se mos vallë po ndërhyjnë duhur të tjera në brumosjen e xhamatit tek ne, jashtë atë durrë të xhallarëve, jashtë atë duar të frymës tonë këto, dhe kjo është një frikë padyshim se pastaj na shkakton rrëmuja, probleme, çdo ndërhyrje është çdo ndërhyrje, domethënë them kështu kushtimisht, ndërhyrje e palejuar, ndërhyrje e pakoordinuar është e rrezikshme. Ne po shohim nëpër botë çfarë po ndodhin, shpeshherë raste të përçarjeve, raste të ndoshta të vrasjeve dhe grupacione të rrezikshme. Dhe padyshim se sot bota sikur dimë është bëhet gati si një fshat i vogël, let po lëviz informata edhe qarkullimi i njerëzve let po bëhet. Tash Kosova është një vend i hapur, atraktiv për shumë njerëz, andaj kemi frikë normal nga ndërhyrjet, nga ardhja e personave që ndoshta nuk respektojnë rendin kushtetues fetar të po them kurtimisht të nivelit të fetarisë tonë, të frymës tonë këtu dhe mund të sillin çira që padyshim për neve nuk janë të mira. Hoxhë, sa është e vështirë me konë hoxhë, të e posë parasysh që nuk merë vesh me një punë caktume, pra merë me puese gjitha problematikat e njerëzve. Keni telefonata ditën, natën, merë me pajtime, me divorce, deri tek vrasje që ndodhin. Do me thoni 24/7 në shërbim të njerëzve. Sa është e vështirë që kemë me menaxhu? Falemirëshëm, kjo është, do me thonë, pejteje një ledzim i duhur i gjendjes së gjallarëve dhe i punës së tyre, është e vërtetë. Ne shkollohemi për profile të caktuara, normal atje në ku mësojmë. Pastaj këto profile, domthonë duhet me zgjenu ka pak apo. Për faktin që populli kërkon prej tij shërbime që nuk mund të arsyetohet se nuk është profili jam. Por megjithatë mundohemi që të jemi të përgjithshëm, të kujdesshëm, normalisht që gjithçka të buron nga dija, nga profesionalizmi, nga përgjegjësia dhe të jemi në shërbim të njerëzve. Është e mirë që njerëzit e kanë provuar këtë dhe janë të qetë në këtë aspekt, se xhallarët janë të sigurt për të rrëfyer para tyre, për të ankuar tek ata, dhe se xhallarët nuk marrin mbi vete atë që nuk i takon. Ka shumë raste që vinë te unë orientoj tek policia. Ka raste që vinë te unë i orientoj tek psikologu. Donë bëj orientimin e duhur kah me shkuapën. Nuk më të mirë mund me dhunë familje. Unë mirë me pajtim, unë mirë me qesim situatës, por nëse ka agresivitet, ka dhunë, unë them lëmëro policinë. I inkurajoj që të lemërojmë policinë, për shkak se tash policia është e jona, është vendi jonë, dhe një duhet që të koordinohemi mes vete për të paralizuar çdo të keqe që mund të ndodhë në shoqëri. Prandaj, mendoj që populli këtë ka vërejtë se nuk kemi tendenca për asnjë përfitim në asnjë formë, shërbimet tona kryesisht, po flas për vetën time, po e di që shumë gjëra kështu kanë, ne nuk kemi seancë me pagesë. Unë dëgjoj një orë një njeri, për shkak që ka probleme edhe në fund Allah është problemet, kalë mirë, ka që apëtën. Nuk kam tarif për seansë, asë nuk marë para për këtë qështë absolutisht, apëtën. Dhe mendoj që kjo ka ndiku që njerën me qmu këtë, pa dyshim, edhe kjo është një aspekt që ka garantu një fa sigurie. Po dhe tjetërën bëj gjitha është që njerës të kanë fillu të bindën se feja nuk është opium, si kurse kanë gënyjën të kaluarën, pas nuk është manipulim, asë shpërlarë të uri, pas nuk është feja që mirë veç me namaz dhe magjerim. Është një koncept shumë i gjerë. Dhe kuptimi i njerëzve i fesë, dhe këtë nivel ka bërë që tash referencë për shumë qyrtë të jenë dhe gjallarët. Dhe ne mundohemi që të bëjmë rolin tonë që në takon. Duke motivuar njerëzit për jetën,
duke luftuar stresin, depresionin, në forma që ne I kuptojmë dhe I dim, duke bashkëpunuar sikur thash me të gjithë domthonë pjesëmarrësit e relevant në këtë problem dhe gjithashtu duke I lidhur njerëz me Zotin, nga se jemi të bindur se lidhja me Zotin e manduar është zgjidhje për shumë problemet e njerëzit.